Tu njërës, ja ku jemi me episodin e radhës në Trotë Shmeritin për të komentuar dinamikat më të fundit në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova Treshi. Do të anisë me diçka tjetër personale. Sot isha i ftuar në një panel me kolegë të Kosova Today për të folur për zhvillimet më të fundit të Big Brother. E dikush, njëri prej kolegëve të mi atje në Kosovë, e kritikoj qasin time që unë përbëj me komentet, me analizat, ose me përfshirjen në Big Brother Kosova, sepse unë që ngam i Tiranës. Kjo është një absurditet edhe një gjë pa vlerë për të diskutuar, sepse nuk po bëjmë plane ose nuk po hartojmë krimin një shteti të ri e që Tirana do ta ketë atë pushtetin për të mbajtur këtë shtetin e ri që do të shkrihet midis Prishtinës, më saktë midis Kosovës dhe Shqipërisë. Por unë kam treguar që e kam një dëshirë të madhe për të komentuar Big Brother sepse më pëlqen si format. Pa dyshim, si për të qënë brënda si banor, për edhe jashtë, në kushtet kur jam sot si gazetar, kam të drejtën time për të komentuar, për edhe për të mbështetur, se fundja nuk është se do të ndikoj në votën që do të bëhet për një x personaj, për një x sjedje. Sigurisht unë jap qasin time, jap këndvështrimin si unë i shikoj, lidhur edhe me rolin që unë kam si gazetar, jo vetëm si një qytetar i thjesht i Republikës Shqipërisë. Se na është bërë kjo diskutimi ti i Tiranës që duhet ty në Prishtinë. Por duke u kthyer te dinamikat, Big Brother ka qenë në këto ditët e fundit në një atmosferë as pak të mirë. Ka pasur psharje, ka pasur ofendime, ka pasur zënka, por ka pasur edhe këto 24 orët e fundit, le të themi një aromë dashurie. E sigurisht që këto jam me skepticizëm sepse dihet se si formatet të tilla ka një tërheqje të fortë ndaj elementit të lidhjes, sepse e çon banorin më pranë ditëve të finales së Bigut, por që në këtë Big Brother ujrat po ecin pak avash në këtë drejtim. Ishte Ana e cila e shkëputi marrëdhënien e saj me Kevin, sepse një telefonatë familjes së saj nuk e pranoi që vajza e tyre e madhe në mosh, pra e pavarur, të kryej një lidhje në Big Brother. E mua më shumë më duk si një, le të themi, mini skenari vogël për t'i dhënë vëmendje Anës, por që siç thuhet në Kosovë nuk dhezi, pra nuk i mjaftoi për të krijuar një dinamik të saj së bashku me Kevin, sepse e eliminoi dhe i tha nuk e më punë me mua. Por sot po lind një çift i ri, i cili është Diana dhe Arioni, por se çfarë do të bëhet me ta, kjo mbetet për të parë në ditët në vijim. Por më rëndësi është se çfarë do të ndodhi nesër në prime-in e radhës të Big Brother. Sigurisht që dinamik kryesore do të jetë sjellja e Xhenetës me përplasjen e Tiganëve. Do të jetë Drenusha, e cila ka dhënë disa deklarata që ende nuk janë analizuar dhe ende nuk janë diskutuar. Ajo ka thënë që një banor aty merr kokra, por pa e specifikuar se për çfarë kokrash bëhet fjalë. E sigurisht që në TikTok e në rrjetet sociale ka hipoteza të ndryshme, ka dhe lajme jo të vërteta që pasqyrohen, por kjo mbetet për të parë nëse do të ketë një reagim nga produksioni, se në realisht, cili është ky banori që shkon 3 herë në ditë dhe merr medikamente, ilaçe, substanca, siç mund të jetë edhe në kuptuar në rrjetet sociale. E një tjetër element që do të diskutohet në prime edhe që meriton një vëmendje edhe një vendim, do e mos, është sjedhja e disa banorëve me prekje fizike. Është e vërtetë që Xuxhi e ka prekur Xhenetën tek duart. Janë videot. E ka shtyr me vlanin. Janë videot. E sigurisht që e kemi parë këtë artist që ka dhuruar muzikë për të gjitha trevat, e kemi parë që nuk është përshtatur shumë mirë me ambientin e Big Brother, sepse ka shfaqur mungesë gjumi, pra i është prishur rendimenti i tij, po Big Brother është një lloj dinamike dhe një lloj nervash. Nëse ti humbet qetësinë, ti ke humbur lojën. Por një tjetër element që dua ta ndaj në fund të këtij diskutimi të sotëm në Trotshme Redin, është afrimiteti që Rezi ka me Drenushën. Është pak sa e çuditshme se si edhe Drenusha po e lejon këtë gjë me prekjet, me puthjet, me afrimin fizik që Rezi ka ndaj saj, e se çfarë do të ndodhë, a do të ketë një dashuri midis Drenushës dhe Rezit, këto nuk di ta them, sepse mbetet për të parë. Por shenjat janë dhënë.
Këto ditë, Rezi është par më i heshtur në lojën e tij, ka për më tepër batuta, është par më aktor në qasjen e tij ndaj banorëve dhe ndaj të gjithë shtëpisë, por edhe është afro më shumë e drenushëm, pra kanë bërë një grup, ai Drenusha me Vlani dhe Xheneta. E sigurisht që kjo mund të jetë edhe një lojë e tij për të pasur pranë vetes lojtarë të fortë që ai mund të përfitojë, sepse në situata të këqija do dalin në pa banor të këtir të këqin edhe ai mund të dali i miri. Por nuk e vënë në dyshim që Rezi ka një lloj tërheqje, ndoshta dhe fizike nga Drenusha, sepse në ditët e para ka pranuar që kishte një mungesë të masturbimit. E sigurisht kur ditët kalojnë, kjo ndoshta e shton edhe dëshirin e tij për të pasur një raport seksual. Pra do të ketë me të vërtet një raport seksual këtë vit në Big Brother, kjo mbetet për të parë.